Mirëmbrëma të gjithëve, ky është Radari Informativ në ABC. Edhe këto që do ndiqni tani janë ngjarjet më të rëndësishme të 24 orëve të fundit. Sali Berisha ka hapur arkivat dhe ka treguar për ABC se çfarë ndodhi në kohën e luftës në Kosovë. Ai ka folur sot edhe për vrasjen e kolonel Ahmet Krasnishit në 98 në kryeqytet. E ka një autor për të cilin kërkon hetim, ndërsa tregon edhe emrat e njerëzve të UÇK-s që ishin në zyrën e tij dhe thotë se ai mbrojti kur të tjerët i sulmonin. Zgjedhjet parlamentare të 25 prillit duket se do të jenë zgjedhje të shtrenjta. Nga 12 deri në 25 milion euro kërkojnë vetëm kompanit për pajisjen e identifikimit elektronik të votuesve. Kësaj fature i shtohen edhe paratë që duhen për të pilotuar votimin dhe numërimin, ndërkohë që 8 milion euro të tjera duhen për shpenzimet e zakonshme. Tregtimi i bëmblave të oksigenit online për të sëmurët me Covid ka vënë në lëvizje prokurorin. Grupi i hetimit ka filluar gjurmimin e shitësve, ndërsa në përrethe është bllokuar edhe furnizimi nga Tirana. Përdorimi i tyre shihet si rrezik për jetën e pacientëve që vuajnë nga Covidi. Kosova siguron 1.2 milion euro vaksinën kundër Covidit, që do të jepet falas qytetarëve të saj. 360.000 persona do të përfitojnë nga kjo vaksinë. Ministria e Shëndetësisë ka sqaruar se prioritet do të jenë bluzat e bardha dhe ata që janë të sëmurë kronik. Ndërsa kombëtarja shqiptare e futbollit ka një lajm shumë të mirë. Sot ajo ka fituar kundër Bielorusisë me rezultatin 3-2. Federata shqiptare e futbollit ka arkëtuar 1.1 milion euro si e para e grupit, kanë qenë dy gola të Cikalleshit dhe një i Manajt, që i kanë dhënë triumfin djemve të Rejas. Me këtë sukses, kuqezin, edicionin e ardhshëm do të ngjiten një kategori më lartë. Nisim me detaje me zhvillimet kryesore të ditës. Nuk do të jetë Covidi ai që do të rrëzojë Edi Ramën. Kështu ka deklaruar ish kryeministri Sali Berisha në një intervistë që ka pasur sot paraditen e ABC me gazetaren Juli Xhokaxhi. Ai ka treguar edhe planet që ka Lulzim Basha në krye të opozitës. Gjatë kësaj bisede është folur për ushtrinë çlirimtare të Kosovës, akuza ndaj ish drejtuesve që sot ndodhen në Hagë për vrasjen e kolonel Ahmet Krasniqit. Berisha kërkon hetim për ish kreun e shishit asaj kohe. Lideri historik i demokratëve Sali Berisha është i bindur që qeveria Rama do të largohet më 25 prill. Në një intervistë me Juli Xhokaxhin në ABC, ish kryeministri shprehet se do të jetë opozita ajo që do e largojë Ramën nga pushteti. Nuk do jetë Covidi, po do jetë opozita që do ta nisë Edi Ramën në arkivat e zezat historisë me 25 prill. Kjo do ndodhë. Kundrejt qeverisë, ai thotë se opozita ka dy përparësi. Së pari më shpejt se kur në kohë ka përgatitur listë dhe mënyrën më transparente, absolute, ka përgatitur listën e deputetëve. Së dyti, opozita po sillet si qeveri në raport me alternativën. Ju besoj jeni dëshmitare se si Edi Rama çdo javë nuk nxjerr asgjë tjetër, vetëm kopjon një propozim të opozitës. Gjatë kësaj bisede u trajtua dhe debati për UÇK-n, ndërsa ish drejtuesit janë në Hagë dhe në Tiranë kanë shpërthyer akuzat politike për kohën e luftës. Berisha tha se ka materiale që faktojnë të vërtetën sipas tij. Shërbimi sekret shqiptar ka marrë pjesë në vrasjen e Ahmet Krasniqit. Kjo e kam thënë dhe them. Asnjë tjetër, pra fatosplosi, është për vendimin tim. Njëri që duhet hetuar e do të plotësisht për këtë. Gjavit Haliti ka kërkuar hetim nga Prokuroria Shqiptare në 2014-ën, zoti Berisha. Gjavit Haliti ka ardhë disa e nëzyrtime dhe i di shumë mirë që në me të mija na ju që kësë. Ka ardhë Ahmet Krasniqi, ka ardhë Azem Syla, ka ardhë disa prej tyre dhe jam unë që kur të tjerë të sulmonin i shpalja luftetar lirie.
Ndërkohë, në gjykatën e Hagës, prokuroria ka konfirmuar se ka një dokumentacion prej 40.000 faqesh dhe më shumë se 153 dëshmitar kundër Hashim Thaçit, Jakup Krasniqit, Kadri Veselit dhe Recep Selimit, të katër ish lider të UÇK-s që akuzohen si antar të një ndërmarrje kriminale për krime ndaj njerëzimit dhe torturë. Prokuroria e gjykatës speciale, në fjalën e saj, ka kërkuar që të ketë masambrojtëse për disa prej dëshmitarve që janë pjesë e akuzave ndaj krerëve të ushtrisë shirimtare të Kosovës. Prokuroria kërkon që gjykimin dhe Hashim Thaçit dhe të tjerëve të nisë në verën e vitit 2021, por 6 avokatët mbrojtës kanë kërkuar të paktën 2 vjet kohë për mbledhjen e provave në mbrojtje të klientëve të tyre. Mbrojtja ka thënë gjithashtu se propozimi që seanca të nisë vitin e ardhshëm në qershor është një propozim absurd. Prokuroria speciale ka kërkuar kohë që t'i nxjerrë provat kundër ish-krerëve të ushtrisë shirimtare të Kosovës, por avokatët e ish-krerëve të UÇK-s kanë kërkuar që provat të publikohen më herët se afati 30 ditor. Ndërkohë që sigurisht situata duket shumë e tensionuar, jo vetëm në Kosovë, për çfarë po ndodh aty me një pjesë të politikës së Kosovës që sot ndodhet përpara gjykatës speciale të Hagës, por edhe në Shqipëri në prag zgjedhjesh duket se kjo çështje është përdorur për luftë të brendshme politike. Dua të di në vijim mendimin e Adrin Urellarit, është këshilltari kryetari të Partisë Demokratike të Kosovës. Adri, përshëndetje. Si po i shesh zhvillimet në Kosovë dhe aq më tepër, duke marrë parasysh edhe deklaratat me të cilat ne nisëm edhe këtë edicion informativ të ish kryeministrit Sali Berisha, si po përdoret kjo çështje, çfarë po zgjen në Kosovë dhe në Tiranë? Po, padyshim që Kosovë ka një pak kënaqësi për instrumentalizimin e një teme kaq të ndihshme edhe kaq të dhimbshme, siç është njollosja e luftës sonë shkrimtare dhe vënia para gjyqit për me akuzat krejt të reme të liderëve tanë kryesor. Në tëlla situata, pa dyshim që Kosova do priste më shumë solidaritet, më shumë unitet, më shumë empati dhe mirë kuptim. Këtu janë momentet ku Kosova është më së shumë tje goditur. Ato akuza të reme, ato mashtrime janë faktikisht të materializuara në të proces gjyqësor, janë në farë mënyre edhe kurorëzimi i përpjekjeve shumë vjeçare të Serbisë, Rusisë dhe aleatëve tyre për të deformuar historinë, për të njollosur ushtrinë shqiptare të Kosovës. Dhe në tilla raste kur Kosova gjendet, si thuash, e zënë në qark prej kësaj situate, do duhet të tregohej shumë më tepër vetëpërmbajtje, shumë më tepër vetëdijsim nga liderët shqiptar kudo që ndodhen, për hir të kauzës kombëtare. Zakonisht, kush e ka kaluar cakun sipas teja? Po kushdo që të dy kryeministrat, edhe i tashmi edhe i kaluari, mendoj se do duhet ishin treguar shumë më të ndjeshëm ndaj Kosovës, edhe zoti Berisha, edhe mendoj edhe aq më tepër zoti Rama, i cili është kryeministër aktual. Do duhej që të tregonin më tepër mirë kuptim, aq më tepër që në vend që Kosova, po themi, të shikohet si një, po themi, një kaos përbashkuese, sepse ka të bëjë drejt për dy interesat kombëtare, fatkeqësisht u përdoret dhe po instrumentalizohet për politikë partijake të brendshme. E ndihmon Kosovën ose të paktën e ndihmon procesin e ish liderëve të UÇK-s, përfaqësuesve kryesor të partive politike që sot janë në Hagë, mënyra se si po qaset Shqipëria deklaratat e krerëve të politikës shqiptare? Absolutisht jo, përkundrazi. Për shembull, është më duket mua krejt e pa vend që kryeministri Rama përmend në Twitter shpinë e verë dhe cila nuk përmendet me as nga akt akuzat e më herësh, mas personat që e kanë shpikur edhe kanë trilluar atë pretendim prej vitit 2014, prej kur Clint Williamson, kërë prokurori e Ulexit, tha që s'ka as një të dhen edhe provë që në bështesi pretendimi për trafik organesh, nuk ka arsye pse duhet që kryeministri i Shqipërisë ta ripërmendje, ta rifusi atë temë. E njëta gjë thuhet pasaj edhe për manipulimet banale, mund të thuhet, që kanë përtarë u keq me një ngjarje tragjike shumë të dhimbshme, që është masakra e dytë më e madhe në Kosovë, masakra e Krushës. Një fakt i njohur botërisht, një fakt i jo vetëm sepse ka qenë i përfshirë
në procese gjyqësore ndaj Miloševićit, edhe një proces gjyqësor i cili është kurorizuar në shkurt të këtij viti në Kosovë. Por edhe sepse ajo çështje ka marrë dhe nëpër media ndërkombëtare dhe përpjekja për të mjegulluar edhe futja e asaj ngjarje të dhimbshme si instrument për të goditur rivalin politik është me të vërtet një nivel shumë i ullët, do më thënë është rekord i të qenërit politike ullët. Këtu ka pasur akuza që klasa politike shqiptare, njëri krah apo krahu tjetër kanë përgjegjësi për ngritjen e gjykatës speciale, me akuzat që janë ngritur për miratimin e rezolutës. Mendojnë që ka përgjegjësi klasa politike shqiptare apo edhe ajo kosovare për gjendjen në cilën jemi sot në raport me gjykatën speciale të Hagës? Së pari duhet bërej qartë, duhet kuptuar që gjykata speciale nuk ka ardhur si pjesë e vullnetit të shqiptarëve, po ka qenë një presion ndërkombëtar i nisur nga aftësia dhe e armiqve tanë historik për të trilluar dhe për të bindur një pjesë mirë të pronit ndërkombëtar që ai trill ishte i vërtet. A mund të ishte penguar disi? Mund të kishte ndonjë manovër që mund ta pengonte? Jo, tashmë kjo është bërë e qartë, sikurse tha edhe zoti Williamson, por edhe sikur është nga presidenti i Thaçi edhe liderët e tjerë që ka qenë Kosova vendosur në mes dy alternativave, një alternativë ka qenë një gjykatë e re e bërë dhe imponuar nga Këshilli i Sigurimit të OKB-s, i cili përveç se do kishte të bënte aty me një me gjykatës të vendeve jo dashamirëse ndaj Kosovës, por ç'është më e rëndësishme do rikthente Kosovën shumë vite prapa duke riaktivizuar 1244-ën, rezolutën e OKB-s dhe riaktivizuar, rifugjizuar unmikun, gjë që të cënonte rend pavarësinë. Pra gjykata, dhomat e specializuara janë një kompromis që Kosova e bëri për të ruajtur partnerin ndërkombëtar. Ajo që vlen të theksohet është që zoti Thaçi dhe zoti Veseli janë akuzuar shpesh me mënyrë pandershme edhe brenda Kosovës se ata kanë ndërtuar të gjykatë për të eliminuar politikisht kundërshtarët. Kjo gjë do likohet e vërtetë, kështu që ata njerëz që kanë thënë këto pretendime dhe shumë të ulta natyrë liderëve, sot është momenti i durr që kërkojnë falje, sepse me të vërtetë kanë bërë një akt shumë të turpshëm. E njëjta gjë më vlen edhe për zotin Thaçi për sa i përket sulmeve që ati janë drejtuar duke pretenduar që gjykata speciale është përdorur si instrument për ta detyruar atë që të marrë pjesë në një dialog të pafavorshëm për Kosovën. Po e përdor. Ajo që ndodhi në qeshor, ajo që ndodhi në qeshor tregoi krejt të kundërtën, jo vetëm që gjykata nuk ka detyruar, por gjykata ka penguar për të kurorizuar një proces shumë vjetësar të dialogut. Pra zoti Thaçi, zoti Veseli, për hir të vërtetës janë sulmuar në mënyrë të ulët e të pandershme edhe nga kundërshtarët e rivalit politik këtu brenda në Kosovë. Dhe në këtë moment mendoj që përveç solidaritetit do duhej që ka njerëz të tregonin edhe një lloj pendese edhe autokritike për lojën e shëmtuar politike që kanë bërë dhe për faktin që nuk kanë treguar fisnikëri në trajtimin e një sulmi kaq të madh që i bëhet Kosovës nga jashtë. Të të pyes për një çështje tjetër, si po e përdor Serbia këtë situatë dhe a është e rrezikshme situata midis në marrëdhëniet midis Serbisë dhe Kosovës, sidomos pas deklaratave të fundit të presidentit Vučić? Pa dyshim, kjo ngjarje i jep teren Serbisë. Kjo është arsye pse kryeministri i Shqipërisë në vend që ta përdori këtë ngjarje kaq të rëndë për të sulmuar, njollosur kundërshtarin politik dhe për të devijuar vëmendjen nga skandalet e inceneratorit, nga gjendja e pandemisë, ku diun, do duhej që të kishte ndërmarrë një kundërofensivë diplomatike ndaj Serbisë. Ky moment është momenti i maksimumit të hegemonisë serbe dhe të projektit tyre hegemonik në Ballkan. Pse mendon që Rama, nuk ka pasur një reagim, domethënë si kryeministër apo edhe këtë ofensivën diplomatike që duhet ta kishte qeveria në raport me atë deklaratë? Domethënë nuk kanë dashur të japin shumë rëndësi apo mendon që mund të ketë një skenar tjetër? Jo, nuk kanë ndjeshmëri patriotike, është një politikan që vetëm gjë që ka motiv është pushteti dhe mbajtja e pushtetit, e shfrytëzon patriotizmin vetëm si instrument elektoral atëre kur i Leverdis për të ekzaltuar turmat ose për të gënjur votusin, por nuk e ka sinqert edhe, sepse sinqertit do manifestoj me veprime. Konkretisht Shqipëria është kryesuse OSBE-s, ka pasur mundësi që të ndërmarri misione për mbledhjen e fakteve lidhur me varrezat masive që ende po mbajmë shehur në Kosovë, në Kosovës, ende po mbajmë shehur në Serbi,
Dhe kemi pasur një rast të freskët të ministrit të jashtëm që kërcënuar ata individ që flasin për to vareza. Të kuptoj. Pardje, e shkuar për herë të parë, pas shumë kohësh, në një për këtyre varezave të sapo zbuluara në Serbi, dhe në tilla rrethana, qendrimi i Tiranës duar kryq, pa marrë një ofensivë ndërkombëtare, qoftë edhe brenda shkollit të Evropës për të kërkuar hetimin e varezave të zhdukurve të Kosovës. Mbi 1600 janë ata që ende nuk janë gjetur trupat. E njëta gjë vlen edhe për luginën e Preshevës. Ka disa vite që qeveria e Beogradit është duke ndërmarrë një fushat ashtu quajtur të pasivizimit të vendbanimeve shqiptare, ku është duke përpjekur që të minimizojë artificialisht në mënyrë mekanike numrin e shqiptarëve. Në Radari, prisje reagim, e kuptoj. Prisje reagim përveç kryeministrit edhe qeverisë edhe nga përfaqësues të tjerë politik të Tiranës në lidhje me deklaratën e Vučić? Po, besoj se po, por së pari një herë përgjegjësia është kryesore shtetërore. Po, gjithsesi, dhe një lloj përgjegjësie morale ka kushdo që është në politikë bërë. Po, nuk e di kush ka deklaruar dhe kush ka folur për të temë, me të drejtën, por së pari një herë janë struktura shtetërore, njerëzit që paguajnë nga taksat tona dhe ata që kanë marrë përgjegjësinë politike për të drejtuar vendin dhe që kanë detyrim kushtetues me preambul për të interesuar për shqiptarët që gjenden fatkeqësisht si pasojë të padrejtisë historike jashtë kufirit prej në 1913-s. Prandaj, këtu nuk ka pikpyetje ku është përgjegjësia, madje në vend që të kishim një lloj reagimi, sidomos për shembull kur zoti Vučić në mënyrë të papërmbajtur përmendi edhe Nagornin Karabakh, një lloj korcënimi. Për këtë kam fjalën, për këtë deklaratë kam fjalën. Po, ndërkohë që kryeministri mjafton vazhdon ato idenë e mini Schengenit, vazhdon nisma të tjera që janë krejt pa vënda. Do më mendoj që në tilla rrethana të sulmit që i bëhet Kosovës edhe të një tronditje që i vjen pozicionin ndërkombëtar të Kosovës si pasojë e këtij procesi i saponisti, mendoj që më së paku Tirana do duhet të rishikonte dhe ndryshonte qasjen ndaj Beogradit, do mendoj se një lidhje e ngushtë midis Tiranës dhe Beogradit e dëmton Kosovën, sepse e shplan Milošević, ministrin e Miloševićit, e shplan zëdhencin e Miloševićit, që janë dy figurat kryesore drejtuese në Serbi sot, e shplan Serbinë si një shtet kriminalizuar, sepse e bën të duket si një vend paqetdashës, ndërkohë që ata vazhdojnë me godit Kosovën ku të munden, qoftë duke penguar në nisma organizata ndërkombëtare për antarësim, qoftë duke instrumentalizuar pakicën serbe që është këtu. Jo vetëm kaq, ata po tregojnë gjithë rajonin intruziv dhe jo stabilizues, destabilizues. Shikon çfarë ndodhin në Malinezi, ku ka ndërhyer drejt për drejt në politikën e brendshme prej Serbisë. Dhe aty ka patur një triumf, sepse faktikisht forcat pro-serbe, opozita pro-serbe fitojnë në zgjedhjet e kaluara, gjë që duhet parë si kërcënim. Dhe Tirana e zyrtare në vend, ta shikojte si kërcënim, çfarë bën, e banalizon dhe relativizon dhimbjen e popullit shqiptar në Kosovë dhe manipulon me ngjarje të dhimbshme për të goditur për qytetarët kosovarë. E kuptoj, kjo analizë mund të zgjaste pafund, por unë të falenderoj për mendimet e tua që ndave me Radar në ABC. Faleminderit, shkënaqësi si gjithmonë. Eci më tej. Do të flasim për zgjedhjet e pritshme të 25 prillit. Kompanitë kontaktuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të ofruar pajisjet e identifikimit elektronik të votuesve kërkojnë shifra që janë shumë të larta për këtë shërbim. Ofertat e deritanishme shkojnë nga 12 në 25 milion euro. Kësaj kosto pritet që t'i shtohen edhe parat për të pilotuar votimin dhe numërimin elektronik, ndërkohë që 8 milion euro të tjera pritet të llogariten vetëm për shpenzimet e zakonshme të zgjedhjeve. Identifikimi biometrik i votuesve mund të na kushtojë sa tre fishi i parave që duhen për të organizuar një palë zgjedhje normale. 6 nga 22 kompani të kontaktuara nga KQZ-ja për të ofruar këtë shërbim kërkojnë rreth 25 milionë euro për identifikimin elektronik. Ndërkohë që për 25 prillin qeveria ka programuar 8.2 milionë euro kosto zgjedhjesh pa e përfshirë teknologjinë. KQZ do t'i blej këto pajisje për rreth 5.000 qendra votimi në mbar vendin dhe në çmim përfshihet edhe instalimi makinerive bashkë me trajnimin e stafit zgjedhor për t'i përdorur ato. Çmimi më i lartë i ofruar i përket kompanisë Ciela, 24.5 milion euro, ndërsa oferta më e lirë vjen nga Dermalog Identification System me rreth 13 milion euro. E vetmja kompani shqiptare përfshirë, TCN, kërkon nga 14 në 17 milion euro për të kryer këtë shërbim. KQZ është duke pritur edhe përgjigjet e 16 kompanive të tjera që janë kontaktuar.
në mënyrë që të nxjerrë një çmim mesatar dhe këtë vlerë t'ia kërkojë qeverisë ta financojë. Përveç identifikimit biometrik, KQZ ka kontaktuar dhe 6 kompani për votimin dhe numërimin elektronik, që do të eksperimentohet në 2 qarqe të vendit. Kjo do të jetë një kostoshtesë, veç shpenzimeve të përgjithshme për zgjedhjet me 8.2 milion euro dhe kostos për identifikimin. Përdorimi i teknologjisë në zgjedhje ishte kërkesë e opozitës në Këshillin Politik dhe u përfshi në kodin zgjedhor sipas marrëveshjes së 5 qershorit. Ajo synon të shmang votimin familjar apo hedhjen e votës në emër të dikujt tjetër. Kompanitë që deri më tani kanë kthyer përgjigje Komisionit Qendror të Zgjedhjeve thonë se koha deri në 25 prill ju mjafton për të implementuar identifikimin elektronik. Veç njërës prej kompanive që thotë se për këtë proces, i duan të paktën 10 muaj ka. Do të mbetemi në një çështje që e ka lënë pezull situatën edhe marrëdhënien midis Tiranës zyrtare dhe Athinës zyrtare, që është çështja e detit. Ajo pritet të shkojë në Hag, të paktën kjo ishte zgjidhja që dhan dy përfaqësuesit kryesor të dy shteteve. Po me sa duket një deputet i Parlamentit shqiptar ka gjetur një zgjidhje më të thjeshtë. Ai është Kostaq Papa dhe ka depozituar një ligj në kuvend. Pretendon se nisma e shpëton detin dhe thotë se në parlament janë friksuar të gjithë, madje i kanë bërë presion që ta tërheqë draftin. Mua që jam dhe nga qyteti Sarandës, kur flasim për detin, më lëshojnë syt loti, thonë fjallës. I njohur për deklarimet e ti në parlament se kur ishte i ri dhe me kaqurela, femrat pranti pinin më shumë whisky se sa uj, Kostaq Papa tashmë është në një telash të ri. Të paraqitem në diku këtu në zyrat e parlamentit dhe mua ti më prisnin të drejtusit të friksuar nga ki projekt ligj, më bënin presione për të hequr. Bëhet fjalë për një projekt ligj që deputeti i ardhur nga listat e Lulzim Bashës ka propozuar, ku kërkon të shpallen si detra të brendshëm të gjitha gjiret nga butrinti në palas. Unë nuk e dija që në momentin e parë këto ekspozoheshin, sepse kisha paraqitur variantin e thjeshtë. Nga 4 variante që kisha bërë, kisha paraqitur variantin e thjeshtë. Se po kisha paraqitur një më të mirë. Për të shkruar projekt ligjin, ka vënë në dispozicion arsimin e tij, por jo vetëm. Pjeta, disa, dhe më thënë dhe specialisti ka lidhje me detin, dhe pse unë jam i fushës, unë jam i doktoruar për drejtën ndërkombëtare. Në projekt ligjin e propozuar prej ti, Kostaq Papa kërkon që të gjitha gjiret detare të shpallën urat të brendshëm, çka sipas ti e pengon Greqin që të marrë më shumë se sa i takon nga kufiri ynë ujor. Nga ngushtica e vivarit, deri në palas. Është kjo pjesa ku nuk janë metrat, ku nuk janë miljet, dhe ku vendi fqinë nuk ka të drejtë të shtri 12 milje, dhe të sepse s'ka aq metra janë aty, aq detësht. Gjithë shka thot se e ka bërë si një detar, pas veprimeve të Ramës që i quan tradhtare. Që të shkojnë në Hag me që motive, për të rënë në kurthin e fqinjive. Nuk ka siguruar as një mbështetje nga më të mëdhenjë të parlamentit. Nuk kam bërë as një përpjekje të tillë, sepse nëse majoranca nuk do të aprovoj, do themi si që thamë dhe për marveshjën e gabuar që u bënë në 2008-2009, thamë marveshje të rathare. Majoranca socialiste e pyetur nga abcnews, tha se nuk ka gisht në këtë nisëm ligjore, e cila në kushtet kur po negociohet me Greqin, mund të konsiderohej si një nisëm provokuese. Një çështje e nisur ditë më parë që ka të bëjë me bombullat e oksigjenit dhe sigurinë e tyre për ata persona që vuajnë nga Covidi dhe i përdorin në shtëpi, duket se tani është në dorën e prokurorisë, është prokuroria e Tiranës e cila ka nisur hetimet për shitjen online të bombullave të oksigjenit. Pjesa më e madhe këtyre bombullave dyshohet se i kryejnë shitjet në mënyrë të jashtëligjshme dhe janë çdo lloj standardi për kurimin e këtyre cmurve. Çmimi i një aparati oksigjeni në faqe të ndryshme online varion nga 500 deri në 800 euro. Fillimisht, denoncimi u bën nga dy vëllezër të cilve u vdiqi ati pasi mori oksigjen. Prokuroria e Tiranës ka nisur verifikimet për shitjen e bombullave të oksigjenit online. Organi akuzës indicjet e para i mori nga kallëzimi i dy vëllezërve, të cilët kanë ngritur pretendime se babai i tyre i infektuar me COVID-19 humbi jetën për shkak të bombullës së oksigjenit. Shkaqet e dyshimta të vdekjes e një të sëmuri me Covid që u trajtua me oksigjen në shtëpi, kanë bindur prokurorin të nisë hetimet. Pavarësisht shqetësimeve të vazhdueshme në media, mbi shitjen dhe trajtimin me oksigjen në shtëpi të sëmurve, organi akuzës ka reaguar më në fund. Gjithçka ka nisur pas dëshmisë së vëllezërve Grabocka nga Tirana.
Ata i kanë thënë policisë se babai përpara se të shtrohej në infektiv, mori oksigjen për disa ditë në shtëpi. Aparaturën e kishin gjetur me qira nëpërmjet një faqe që tregton online. Pas përkeqësimit të gjendjes shëndetësore, i moshuari është dërguar me urgjencë në spitalin infektiv. Pas 4 ditësh, ai ndroi jetë. Djemtë të ndjerit kanë pasur dyshime për cilësinë e bombolës që kishin marrë me qira. Fillimisht pretendimet ja kanë thënë policisë, e cila i ka referuar rastin prokurorisë së Tiranës. Organi akuzës ka nisur verifikimet për të gjitha këto faqe online, të cilat dyshohet se i kryen shitjet në mënyrë të jashtëligjshme dhe se bombolat e oksigjenit janë jashtë çdo lloj standardi për kurimin e të sëmurëve me COVID. Kritik është fakti dhe përdorimi i bombolave të saldimit. Para disa ditësh, një 71 vjeçare rrezikoi jetën në shtëpi pasi bombole u rrëzua teksa përpiqej të ngrihej nga krevati. Për shkak të mungesës së oksigjenit, ai përfundoi në urgjencën e spitalit infektiv, aty ku duhej të trajtohej që në fillim. Dhe për këtë rast, prokuroria ka nisur hetimet për të gjetur vendin ku është marrë kjo bombol. Kryesisht ato gjenden në internet. Faqet të tilla mund të gjenden lehtësisht në rrjetet sociale. Siç i shihni edhe në pamje, bombolat e oksigjenit shiten me çmime që variojnë nga 500 deri në 1300 euro. Ato mund të ofrohen edhe me qira. Çmimi një dite i saj është nga 100 deri në 120 euro. Kryesisht janë qytetarët që reklamojnë këto produkte dhe jo kompanitë. Seanca parlamentare e zakonshme të entes nesër nuk do të zhvillohet. Kryetari i kuvendit, Gramoz Ruçi, e ka anulluar këtë seancë pas vendimit të dieshëm që ka marrë Komiteti Teknik i Ekspertëve, të cilët ndaluan grumbullimin e më shumë se 10 personave. Në respekt të zbatimit të këtyre masave, kreu i kuvendit, Gramoz Ruçi, është drejtuar këtij komiteti dhe ministres së shëndetësisë, Ogerta Manastir Liu, për të bërë një interpretim lidhur me vazhdimsinë e seancave plenare të kuvendit, puna në komisionet parlamentare, ndërko vazhdon online. Ndërko pandemia vijon të rëndoj shumë ekonomin shqiptare, specifikisht eksportet. Të dhëna zyrtare tregojnë se gjatë periudës janar-tetor, eksportet kanë pësuar një rënjet konsiderueshme me 12.2% nëse e krasojmë me të njëtën periudë të një viti më parë. Eksportet shqiptare kanë theluar edhe më shumë rënjen për shkak të pandemisë. Si pas të dhënave të instant, gjatë periudës janar-tetor, eksportet e mallrave shqiptare ullën me 12.2% ose e përkthyer në vlerë 221 miliard lek. Negativ kanë qënë treguesit edhe për muajnë tetor, nëse e krahasojmë me një vit më parë i cili është rikthyer rënjes me 0.9% pas një rritjeje të moderuar në shtator. Presidenti i Qendrës Shqiptare të Eksporteve thekson se një situatë e tillë pritet që të thellohet edhe më shumë nga rikthimi i karantinës në disa vende, e sidomos nga ulja e konsumit. Ndonë se patëm një loj, le të themi, lulëzimit gjatë periudës e verës edhe gjatë muajit shtator, por kjo ishte e pritshme. Ishte e pritshme për shkak të mos lidhjes së kontratave të shumicës së bizneseve eksportuese, për shkak të rënjes së konsumit në përgjithësi në vendet ku ne eksportojmë, në vendet e Evropës, dhe për më tepër kufizimet që po ndodhin tashmë në Europë, natyrshëm që ulin akoma më ndjeshëm fluksin e mallrave, fluksin e konsumit. Eksportuesit i bëjnë apel qeverisë për ndihmë. Albanzusi shprehet se është e domosdoshme një paketë e tretë për të mbështetur eksportuesit që të përshtasin linjat e prodhimit me kërkesat e tregut. Për shkak të pandemisë, kërkesat për mallra kanë ndryshuar shumë. Duhet që të mbështesnim industrinë për të përshtatur me këtë treg të ri, me këtë kërkesë të re, e cila me sa kuptojmë nuk ka për qenë një kërkesë afatshkurtër. Mundet që kjo kërkesë të jetë prezente minimumi edhe për një vit tjetër. Por ne nuk e kemi luksin që t'i lëmë industrit tona të papërshtatura ose t'i lëmë ta zgjidhin vetë sfidën e madhe të përshtatjes. Grupet që kanë ndikuar negativisht në uljen vjetore të eksporteve janë tekstilet dhe këpucët me 6.2% jeje, minerale lëndjekse energji elektrike me 3.8% jeje, si dhe materiale ndërtimi dhe metale me 2.3% jeje. I vetëmi nën grup që ka njohur një rritje të lehtë rezulton që të jetë grupi ushqim, pije dhe duhan me 1.1% jeje. Ndërsa vendet me të cilat eksportet kanë pësuar uljen më të madhe, janë Italia, Kosova dhe Spanja. Është miratuar vetëm para pak nga Këshilli i Ministrave vendimi për rimbursimin e barnave për ata që do të mjekohen në shtëpi nga Covidi dhe ka mbritur edhe Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastir Liu në studion e Radarit në ABC. Mirë se erdha. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta.
Si janë detajet e rimbursimit të paketës? Të fillojmë më njëherë me ato që njerëzit me zor presin ta dëgjojnë. Domethënë kanë pritur me padurim deri kur u artikulua dhe tani presin detajet. Ashtu sikur se ne e kemi premtuar pas një pune të gjatë intensive të Komitetit të Ekspertëve për të patur një protokoll të unifikuar, po themi, apo udhëzues të mirëfillt për trajtimin me barna të rasteve ambulatore, pra që trajtohen në banesë, qeveria shqiptare vendosi që duke filluar nga ky vit, pra nga muaji nëntor dhe praktikisht nga nesër me hyrjen e fuqi të vendimit që qeveria shqiptare ka marrë sot, ne do të kemi pra mundësinë që të rimbursojmë paketën e barnave për trajtimin ambulator në banesë për dy forma të sëmundjes të përcaktuara në udhëzimin e Komitetit Teknik të Ekspertëve, që është forma e lehtë dhe forma e moderuar. Janë dy skema mjekimi. Sipas janë dy skema mjekimi, pra për dy forma të diagnozës COVID-19, për të gjithë popullatën dhe këtë duhet ta themi që në këtë mbulim universal, do të themi, të këtij trajtimi të simptomave të COVID, pasi ne të gjithë e dimë që nuk ka një protokoll i cili është i targetuar për kurimin e COVID, por ka thjesht një trajtim të simptomave të COVID, qeveria shqiptare ka marrë këtë vendim pra për të mbuluar kostot e rimbursimit të barnave për gjithë popullatën. Qoftë ajo e siguruar, qoftë e pasiguruar. Pra ashtu si kurse ne kemi bërë për gjithë skemën e rimbursimit të barnave. Lista e ilaçeve, që përmban skema e parë dhe skema e dytë, për ata që janë më lehtë, për ata që janë, po themi, në gjendje mesatare. Mund të ta them këtu, t'ua them Jonida, edhe skemë, edhe listën e ilaçeve, por ajo çfarë mendoj që është e udhës për t'i thënë edhe publikut, është pikërisht që mjeku i familjes është, po themi, personi apo individi autorizuar apo profesionisti më sakt i autorizuar për të dhënë këtë skemë mjekimi. Jam shumë e sigurt që ata skema e mjekimit tani të dëgjojnë vitaminën D, vitaminën C. Skema e mjekimit, do t'ju a them. Skema e mjekimit për të formën e lehtë dhe formën e moderuar i përmban edhe antipiretikët, edhe vitaminat, edhe ashtu sikurse edhe skema e dytë përmban antikoagulant, pra i ka të gjitha ato barnë të cilat targetojnë simptomat e COVID-it, por nëse duhet, nëse merret, pra cilat do të jenë barnat, për indikacionet të përcaktuara është vetëm mjeku i familjes ai që e vendos. Megjithatë, mjeku i familjes ka një udhëzues. Mund të dalë nga skema në varësi të gjendjes së pacientit, ka një udhëzues. Mjeku i familjes, duke patur këtë udhëzues përpara, i cili ka indikacionet e përcaktuara dhe për çdo indikacion ka gjithashtu edhe terapinë e përcaktuar, ai vendos që një qytetari me simptoma, po themi, të përcaktuara dhe që nuk po i them këtu, sepse varet nga individi çfarë simptoma është paraqet, për moshën e caktuar që mund të ketë individi i cili preket nga COVID, antipiretikët, nice pak përpara, vitaminat, po, antikoagulantët, antiinflamatorët, kortizonik? Kortizonikët janë anti. Okej, domethënë, antibiotik? Gjithashtu edhe për raste të antibiotikve kur vlerësohet nga mjeku. Pra duhet themi që skemat për format e leta dhe format e moderuara që trajtohen në banes, pra janë barna për trajtimin ambulator në banes, kanë një seri medikamentesh. Këto medikamente përcaktohen nga mjeku i familjes. Çfarë vlere do të ketë? Skema numër 1 dhe skema numër 2? Po themi me një shifër, e themi me të vjetra që ta kuptojnë njerëzit sa le gjithë përfitojnë. Skema është alternuar, qeveria shqiptare ka vënë në dispozicion për vitin 2021 1.2 miliard lek. Ose ndryshe, sa nga këto do të shkojnë për ata që kurohen në shtëpi? Po eksakt, 1.2 miliard lek janë vetëm për ata të cilët do të trajtohen në shtëpi, ose ndryshe 12 milion dollar. Janë vetëm për skemën e rimbursimit të trajtimit ambulator në banesë për popullatën. Të lutem, afërsisht, sa shkon njëra skemë dhe sa shkon skema tjetër? Atëherë, skema varion, maksimumi i skemës është 106 dollar. Sa? 106 dollar. 106 dollar njëra skemë. Është maksimumi i skemës, pra fillon nga një masë të caktuar, pra varet se çfarë simptoma ke, se mund të kesh temperaturën, mund të kesh të shoqëruar me një infeksion, për shembull, që mjeku e vlerëson që duhet marrësh antibiotikun,
patjetër vitaminat që janë përfshira, varet nga mosha, nëse pastaj ke problematika dhe ekzaminimet që vërtetojnë që duhet kesh, këtom, që ke probleme me koagulimin e gjakut, merret dhe bari këtom tjetër. Këto mjekime janë parashikuar si do shtrihen në kohë? Në me thënë, derisa personit të negativizohet, apo në qofë sa i do ketë në nevoj për mjekime në mbrapa? Ka një udhëzim të përcaktuar, i cili përcaktohet në bazën e të gjithë të njohurave që ne kemi sot. Dhe më lejoni këtu ta sem, të pa njohurat, do i vlerësoj mjeku i familjes, apo do shihen ras pas rasti? Jo, do të shihen në vijimësi. Ne deri më sot e kemi rifreskuar protokollin e trajtimit ambulator. Gjithashtu kemi përmirësuar dhe trajtimin në spitale. Pra, her pas here, zhvillohet praktikisht eksperienca mëson, studimet të reja dalin, dhe ajo çfarë është e rëndësishme është që ne morëm këtë vendim për të mbështetur familjet, absolutisht, për të mbështetur qytetarët që patjetër që në një rritje të tillë të kurbës epidemike, të rasteve që të funksionoj mirë skema e rimbursimit. Patjetër do të që skema e rimbursimit do të funksionoj mirë sepse aktualisht janë në Shqipëri funksionon skema e rimbursimit prej vitesh dhe është rritur dhe zgjeruar edhe trajtimet dhe alternativat në skem. Por çfarë është e rëndësishme në këtë skem, që është pikërisht paketa e barnave për trajtimin ambulator në banesë, është që ne tashmë kemi një udhëzim të konsoliduar. Udhëzim i cili në momentet që mund të ketë ndryshime, mund edhe të ndryshojë dhe kështu të evolojë. Dhe mjeku i familjes, i cili është trajnuar, trajnohet në vazhdimësi, gjithashtu i përshtatet dhe udhëzimeve të reja. Mjeku i familjes do të vendosë për rimbursimin e skemës edhe mjeku për dhënien mjekimeve, duke marrë parasysh tamponin, duke marrë parasysh shenjat që referon i sëmurit, apo duke marrë parasysh ekzaminimet të tjera. Mjeku i familjes ka një lidhje të direkte me njësitë vendore të kujdesit shëndetësor, apo operatorin shëndetësor, të cilët në kohë reale japin informacion për gjithë qytetarët që janë pra të testuar COVID pozitiv. Mjeku i familjes gjithashtu vlerëson edhe rastet, edhe mban edhe informacionin periodik të rasteve të dyshuara. Por ajo çfarë është e rëndësishme dhe që diagnostikon, është testi. Dhe testi që diagnostikon praktikisht infekcionin SARS-CoV-2, është atëherë ndiqen dhe vlerësohen për infekcione virale. Për infekcione virale, do më dhënë, po mund të përfitojnë skemën, pambarësisht se përfitojnë një pjesë të paketës së skemës për infekcionet virale, pasi edhe sot në listën e rimbursueshme ka antibiotik për infekcione virale që praktikisht merren për grupet e popullatës. Ndërkohë që skema e drejtuar, pra drejt infekcionit SARS-CoV-2, ta diagnostikuar me sëmundje në COVID-19. Të të bëjt disa pyetje tjera që kanë bërë me pandemi, se kush e di kur do të shihemi bashkë në radar, duke marrë parasysh edhe agendën tuaj të ngjeshur. Si është situata me testimet? Ju thoni që i keni rritur numrin e testimeve. Por ndërkohë njerëzit, domethënë edhe eksponentë të tjerë që janë të mjekësisë apo janë të politikës, vazhdojnë akoma të artikulojnë testime, të shtohet numri. Do të shtohet numri, e keni menduar këto opsion për të shtuar akoma numrin e testimeve dhe kur do të bëhet shtimi i numrit? Unë më lejoni të huazoj fjalët e doktor Hans Kluges, drejtorit për Europën të Organizatës Botërore të Zyrës për Europën të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, i cili edhe gjatë konferencës që patëm së bashku pak ditë më parë e shprehu qartësisht. Testimi nuk është një qëllim në vetvete. Testimi pa gjurmimin dhe pa izolimin nuk mundet të sjellë atë që me të vërtetë ka qëllim parsor, kufizimin e përhapjes së infeksionit. Dhe ky është qëllimi vet i direkt pra i testimit. Padyshim që testimet janë shumë të rëndësishme. Dhe ne prej muajit qershor dhe deri më sot, që është praktikisht 18 nëntor, janë rritur testimet. Dhe ka një rritje të bo themi me disa herë, 4 herë është numri testimeve të rritura dhe do të vijojmë që të rrisim testimet, sepse norm është një kërkesë e praktikisht e situatës epidemike dhe është komiteti i ekspertëve i cili ka vlerësuar strategjinë e testimit. Strategjia e testimit ka qenë një strategji e zgjuar, pra smart, për nga pikpamja e vlerësimit të rasteve dyshuara, të kontakteve, të rasteve asimptomatike, gjithashtu në mënyrë që të kufizojmë për hapin e infeksionit. A keni menduar që ti... Dhe jo vetëm që ne kemi rritur testime, dhe kjo është një fakt, por gjithashtu dhe po krijojmë mundësit të tjera në përmjet testit të shpejt të antigenit, për të mundësuar rritjen... Do të licencohet testi i shpejt që të jetë mundësit të përdori kur ka një udhëzue, si të miratuar në komitetit teknik i ekspertve, për edhe për testin antigenit, se ku do të bëhet, si do të bëhet, dhe për çfarë vlere bëhet testi. Testi
pa dyshim ka dhe vlerën e vetë, dhe testi antigenit. Më ndjerë në qofë se të ndërpres, po duat të shfrydzoj sa më shumë minuta që nuk i kemi edhe kaq të shumta duke qënë se jemi në edicione informativ. A mund të mendoni ju, për shumbull, që t'i shfrydzoni pak më mirë testet që keni në dispozicion? Për shumbull, në dijenin time, në spitalet private, testohen njerëzi, dhe ata që dalin pozitiv, ritestohen në ISHP. A i keni menduar, për shumbull, ta hishni këtë halk dhe ato teste që përdoren për ritestim, ju t'i përdoni për testuar për herë të parë, edhe për të shkurtuar kohën e njerëzve që marrin përgjigjen, po edhe për t'i përdorur më ndryshe. Më lejo të them, Jonida, që personalisht asnjëherë nuk kam ndërhyrë në çështjet e ekspertëve. As të komitetit teknik të ekspertëve dhe as të institutit shëndetit publik që është një ndër strukturat më të rëndësishme dhe që praktikisht është duke... Jo, nuk po flas për ndërhyrje, po flas për një... Po këtë e vlerësojnë ekspertët. E kuptoj, është diskutuar kjo gjë? Pa tjetër që është diskutuar dhe mënyra e të gjithë përcjelljes dhe të saktësisë të testimit është një ndër elementët thelbësor, unë e kam thënë dhe herë tjetër, që ka drejtuar dhe strategjinë tonë të testimit. Sepse pa dyshim të bësh teste është një gjë, po të kesh garanci dhe të kesh testim cilësor është ajo çfarë ne na intereson. Sepse imagjinojeni sikur të kishin problematika, ja po ju them, sikur të kishin problematika me false pozitivitetin apo false negativitetin. False negativiteti është akoma më i rrezikshëm. E kuptoj, po mund të ndodhi edhe në private negativ, edhe në shtet. Patjetër, po del dikush negativ dhe ndërkohë infekton të tjerët duke patur një përgjigje negative. Por nuk është ky qëllimi në vetvete. Ktu po flas për atë prioritetin që ne kemi patur. Është për të verifikuar, nuk bëhet në të gjithë, po themi laboratorët. Bëhet për të krijuar një bazë më të shëndetshme për të siguruar cilësinë. Dhe padyshim që është duke janë duke u vlerësuar, ka një kohë të përcaktuar dhe Instituti i Shëndetit Publik ka një kohë të përcaktuar për garancinë që ofrojnë laboratorët, derisa vjen një moment që më pas liberalizon, po themi, edhe testimin po mendoni, në raport me... Po e mendoni për ta hequr? Jemi duke e vlerësuar, por është Instituti i Shëndetit Publik ai që e vendos. Dhe në momentin që do ta vendosi, padyshim ne si ministri përkrahim ata që merren me këtë punë dhe që janë ekspertët e kësaj pune. Dua të pyes pak për tregun e medikamenteve. Është folur shumë gjatë së kohës nga mjekët, mos përdorni antiviral në shtëpi, mos përdorni oksigjen në shtëpi. Ka shumë njerëz që nuk kanë dijeni që këto nuk janë mjekime që duhen përdorur pa praninë e mjekut. Ndërkohë që tregu është i mbushur me ilaçe, po themi kontraband, dhe në Mosgaboj, qendra e Barnave nuk ka licencuar antiviral për përdorim apo që mund t'i gjesh në farmaci. Atëherë, asnjë emër të tillë. Kjo është një pyetje shumë e vonë dhe unë në gjë rastin të bëj një apel qytetarëve. I vetmi profesionist që ju garanton shëndetin dhe jetën është mjeku i familjes në raport me atë çfarë qytetarët kanë nevojë për fazat e sëmundjes pra që kanë, që është faza e lehtë, faza e mesme, ndërkohë që nëse kërkohet një trajtim më i specializuar është mjeku specialist dhe mjeku i spitaleve, pasi merret urgjenca kombëtare që është 127. Jo, e di, do të thaj këtë për të sqaruar qytetarët, është shumë e rëndësishme çfarë duhet dinë qytetarët dhe dëgjuar, po unë po të pyes për pjesën informale të realitetit. Dhe informaliteti është duke u luftuar ka një rëndë që marrë receta nga agjencia e Barnave për të identifikuar dhe unë e kam thënë dhe unë kam thënë dhe herë të tjera nuk ka receta me WhatsApp, të mos asnjë qytetar nuk duhet të bie pre. Mendon që po e përdorin edhe mjekët, domethënë këto recetat me antiviral, nuk duhet të bie pre. E abuzivitetit të mjekëve të cilët nuk janë të certifikuar për të dhënë. Këto barna të cilat janë ende të paprovuara shkencërisht që ndikojnë në trajtimin e COVID-19. Si do ta kontrolloni tregun informal të ilaçeve? Shteti ka strukturat e veta, është agjencia e barnave, është inspektorati shëndetësor, janë strukturat e Ministrisë së Financave. Po e keni dhe ju shqetësimin që treguhet bërë shumë informal? Jo, nuk e kam shqetësimin e tregut informal, kam shqetësimin e jetës qytetarëve dhe padyshim, ajo çfarë influencon tek jeta dhe tek shëndeti i qytetarëve, është edhe ajo çfarë ndodh pra në këto momente që ne jemi duke e luftuar, prandaj jemi duke e artikuluar publikisht këtë gjë dhe e kemi thënë, ja kemi thënë qytetarëve, shëndeti i tyre është shumë i shtrenjtë për ne. Puna që ne po bëjmë me të gjithë institucionet tona, duke filluar nga agjencia e Barnave, nga strukturat e policisë shtetit, nga edhe prokuroria ka hapur një hetim pikërisht për atë çfarë është duke u bërë me bombulat e oksigjenit.
oksigjenit. E keni menduar, e kuptoj. Ne kemi thonë që trajtimi në banesë ka një protokoll të caktuar, një udhëzues të caktuar që e kanë në dorë mjekët e familjes të udhëzojnë. Nëse mjeku e familjes udhëzon që duhet kesh 1 2 3 4 5 dhe duhet ndiqesh me këto barna dhe duhet kesh këtë letësi apo këtë asistencë në banesë, është mjeku që ai e vendos. E kuptoj. Është mjeku i familjes që garanton. Më lejo të bëj një pyetje. Më lejo të bëj një pyetje tjetër. E keni menduar ndonjëherë për shembull që licencimi i disa emrave, antiviralësh apo nuk e di, mjekimesh që nuk janë sot të miratuara nga qendra e barnave, mbase do të ulte tregun informal dhe minimalisht do të ulte çmimin e tyre që ka shkuar deri 500 euro. Nuk e vendosim, këtë nuk e vendos ministria. E kuptoj, nuk e vendos qeveria. E vendosim ekipi, jo, nuk ka, nuk është çështje lobimi këtu. Këtu nuk jemi në me çfarë do lobojmë? Do vëmë në balanc jetën e njerëzve me antiviralin? Jo, nuk e bëjmë dot në këtë gjë. Ne këtu jemi për mbrojtur shëndetin e qytetarëve. Më thoni ju një argument, më thoni dëmton jetën e qytetarëve. Jo, më thoni këtu ju një argument që anti retroviralet janë efektiv apo një studim që ka treguar që kurojnë virusin. Patjetër që janë në studime. Në mos gaboj, Kosova e ka lejuar janë studime. Jo, varet çfarë ka lejuar, mund të ketë dhe aty e gjen diku me 70 euro, këtu po shkon 500, sepse e para një herë që të futesh në tregun shqiptar, duhet të regjistrohesh në tregun shqiptar. Po, në momentin që regjistrohesh, ende asnjë kompani nuk i ka plotësuar dokumentacionin për regjistrim për barnat antiretroviral. E para. Dhe kjo është një... Ka më interes të shesin me... Në me thënë jo, absolutisht, sepse kjo... Jo, absolutisht, më vjen keq. Këtu thyen ligjin dhe nëse thyen ligjin, atëherë dënohesh si pas legislacionit në fuqi dhe unë zbesoj që këtu jemi përballë këti diskutimi. Ne këtu jemi përballë diskutimit që qytetarët nuk duhet të bijen prej abuzimit, qytetarët duhet të ndjekin mjekun e familjes, të lidhen me mjekun e familjes, në rastet kur mjekët të cilët janë duke studiuar efektet e barnave të caktuara dhe vlerësojnë që këto barna janë barna të cilat e trajtojnë Covidin apo sjellin përmirësim, patjetër që atëherë ne do t'i përfshijmë në udhëzuesit tonë të trajtimit. Po deri atëherë ne nuk luajmë me jetën e qytetarëve. Të kuptoj. Ju thoni që ne kemi më pak vdekje në rajon. Ne themi, e thon statistikat, nuk e themi ne. Po, kemi më pak se Maqedonia, por më shumë se sa Greqia. Po, Maqedonia pse ka më shumë se sa Greqia? Jo, unë dua të di pse kemi ne më shumë se ai që ka më pak. Do të thënë, jo, si është. Kurse unë po ju them që fakti është këtu dhe ky është një grafik i cili tregon shumë vende të rajonit dhe botës dhe Shqipëria gjendet në një nga këto vende dhe këto janë statistikat sot, bilancet. Bëhen në fund të luftës, nuk bëhen në mes të luftës. Ne jemi në mes luftës dhe aktualisht për ne, për mua personalisht, çdo fatalitet është një humbje e madhe për ne. Zonja Manastiliu, i kemi llogaritur me vdekjet nga Covidi që nuk kanë vdekur në spital? Dhe ju lutem mos bëjmë politikë me vdekjen tani. Jo, po pyes, nuk e pres as nga ju. Nuk është çështje politike kjo. Un po të pyes që të bëjmë këtë pyetje sepse juve nuk përfaqësoni këtu. Ju jeni gazetar. Mos më fut në politikë, po bëj një pyetje. Nuk dua të fus në politikë se ju në se absolutisht. Do un po ju them atë çfarë tregojnë shifrat. A kemi ne shifra reale të... Tjetër që i kemi, atëherë, më lejoni t'ju a shpjegoj. Shifrat të cilat raportohen në mënyrë transparente nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, që ditën e parë të kësaj epidemie, në datën 9, pra 8 në darkë, rreth orës 12, 9 martë deri më sot, janë shifrat të cilat raportohen nga Institutet Shëndetit Publik, për rastin e gjithë testimeve, evidencave që kemi, nga spitalet tona, të cilat raportohen dhe vinë dhe raportohen për publikun çdo ditë. Se si gjendemi ne në raport me vendet e tjera, e tregon ky grafik që është shumë i thjeshtë për t'u lexuar. Analiza e situatave... Ata që mbasin jetën në shtëpi, ku i llogarisim? Analiza, më lejoni të them, analiza fataliteteve në raport me totalin është bëhet në fund të luftës, nuk bëhet në fillim as në mes të luftës. Ne jemi sot, nëse do të krahasohemi me rajonin, jemi në raporte, po themi, shumë më të ulta në krahasim me vendet e rajonit. Ashtu si kurse jemi dhe në numrat e të infektuarve. Dhe shpresojmë shumë që të kemi sa më pak humbje jete nga Covid dhe sa më pak kosto dhe rrisje nga kjo pandemi. Të kuptoj, do të bëjmë një pyetje tjetër për vaksinën. Kryeministri ka deklaruar se është paguar kapari
për vaksinat. Ku është paguar ky kapar dhe çfarë është një shumë parash që është depozituar në ndonjë llogari bankare të ndonjë kompanie që do të sjellë vaksinën, domethënë si është kjo historia e kaparit, edhe kur vaksina do të jetë gati dhe sa. Atër, qeveria shqiptare ka marrë një angazhim shumë të rëndësishëm në një kohë shumë të shpejtë për të financuar, duke bërë të mundur para pagimin, asaj që ju i thoni kapar, para pagimin, prej 3.9 milion dolar për të patur mundësin të aksesoj vaksinën e sigurt dhe atë vaksinën efektive. Në momentin që kjo vaksin, tashmë kemi disa lajme të mira qoftë nga Pfizer i qoftë nga Moderna, që vaksina është rreth 95% efektive, patjetër edhe Shqipëria e përfshirë në këtë aleancë pra Gavi, instrumenti COVAX-it, ku aderojnë mbi 100 shtete, që përfitojnë pikërisht dhe aksesojnë sa vaksinat. Sa para kemi lënë më njanë, dhe me nësa është atër, kapari dhe rritani? Atër kapari, e thash, është 3.9, i cili është depozituar. 3.9 është depozituar. 3.9 milion dolar, mm-hmm. Që është depozituar, por nuk është kjo totali i buxhetit që ne kemi planifikuar, pasi mund me buxhetin mund të shkoj, por çmimi ende nuk dihet, sepse janë ende në procedurë. Në maksimalin që qeveria do të investojë. Ditarja e parë në COVAX tashmë është hapur për shtetet që kanë bërë parapagimin dhe Shqipëria është një nga ato shtete, sepse ne kemi shumë të rëndësishëm shëndetin e njerëzit tanë dhe e kemi thënë që vaksina do të jetë falas, duke filluar nga grupet e riskuara, pra si do jetë ajo shpërndarja e vaksinës si në prioritete. Patjetër, mm-hmm. Sepse ka prioritetet janë punojësit e shëndetësisë, janë të moshuarit, janë smurët kronik dhe do të kemi pra mundësinë që me buxhetin e vitit 2021, një buxhet që do të jetë buxheti më i lartë historik për shëndetësinë, 23% rritet buxheti për shëndetësinë, duke përfshirë këtu edhe kam dy ditë që flas për buxhetin. Okej, okay, atë ndoshta nga gjysmëre për buxhetin. Është e rëndësishme qytetarët shqiptar të dinë që prioriteti i qeverisë shqiptare jo vetëm se është një kohë pandemie dhe sigurisht që pandemia kërkon resurset shtruara. Sa do të shkojë vlera për vaksinën deri në fund? Ende nuk kemi një vlerë fikse për vaksinën, por nga parashikimet që instrumenti COVAX ka, vlera, po themi, për mbulimin e 20% të popullatës shkon rreth 12 milion dollar. Por sigurisht ne presim çmimet e vaksinës, jemi të përgatitur për të aksesuar dhe për të patur një vaksinë falas për qytetarët në momentin që ajo do të jetë e aksesueshme sigurisht, e disponueshme dhe efektive. Do të presim bashkë atë ditë. Unë falenderoj shumë që ishe me mua, edhe ndjes për insistimin, por është thjesht për të shfrytzuar kohën në maksimum. Ky ka qenë Radar për sot. Mos harroni, pas radarit edhe pas hapësirës publicitare do të jeni me Ballkan të Linda Karadakut. Bashkë do të shihemi nesër.